Më duhet të them se duke ardhur nga ju gjithë ky leksion I shkeljes rregullave në këtë ndërtesë është një goditje mjaft mbreslënëse, por duke qënë se e përsëritët shumë herë. The violation here is about President Zelensky. Shkelja këtu ka të bëj me faktin që presidenti Zelensky do të flasë për para antarëve të këshillit, ka një zgjidhje për këtë. Nëse bini dakord, ju ndaloni luftën dhe presidenti Zelensky nuk do të mbaj fjalën. So what made him Ajo çfarë e bëri të rëndësishëm atë këtu, e çfarë e bën të rëndësishëm atë për të gjithë ne, ta dëgjojmë më pas e diskutojmë, vjen nga diçka që e keni bërë ju, jo ne. Faleminderit shumë, mbaj shënim dhe do të vijojmë me seancën tonë. Doni sërish fjalën. Zoti President, dua të tërheq vëmendjen tuaj se ju sot po veproni si kryetari I Këshillit të Sigurimit, nuk po flisni në cilësinë tuaj kombëtare si përfaqësuese të Shqipërisë. Objektivi juaj është të zhvilloni një takim. Siç sanksionohet në rregulloren e Këshillit të Sigurimit në vend që të jepni vlerësime politike në cilësinë tuaj si kryetari I Këshillit të Sigurimit. Faleminderit. I just responded Sapo, ju përgjigja pasi mu drejtuat si kryeministri shqiptar e pasi vazhduat të thonit gjëra të pa sakta lidhur me atë çka është procedura këtu. Nëse nuk donit ju përgjigjem në cilësinë e kryeministri shqiptar, mos më provokoni si tillë. Megjithatë, let vazhdojmë tani më. Security again. Sërish. Okay.